persëndetje. Dua ta nisë këtë konferencë të veçantë të shtypit, duke ju njohur me dekretin për datën e re të zgjedhjeve përgjithshme vendore, që është 13 tetori. Dhe po kështu, edhe me shpjegimin tim, për dy arsyet kryesore pse kam vendosur për 13 tetorin, sepse është dita më e shpejtë për të organizuar zgjedhjet të përgjithshme vendore gjithëpërfshirëse, jo vetëm për sa i takon vullnetit të gjithë atyre që dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje, por i kosisht edhe që dëshirojnë si pas të gjithave afateve ligjore dhe procedurale të jenë të përfshirë në një administrim gjithë përfshirës të procesit zgjedhor. Kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë, sepse, si kurse e kam nënvizuar edhe në 8 qershor, kër e bëra publik vendimin për anullimin e zgjedhjeve të 30 tetorit, sikurse e kam theksuar edhe në 10 qershor këtu, për para jush në shpjegimet kushtetuese, ligjore dhe logjike të atij anullimi, një nga arsyet kryesore ka të bëjë me garantimin e vazhdimësisë si integrimit evropian të mos shkëputjes së Shqipërisë nga Maqedonia Veriore, lidhur me momentin e çeljes së negociatave. Për fat të keq, kemi humbur mjaft kohë, si nga 8 qershori, si nga 10 qershori, deri tani, por për fat të mirë, ende në agendën e bashkimit të Europian, është për të marrë një vendim për të dyja vendet, pra jo vetëm për Maqedoninë Veriore, por edhe për vendin tonë, për të qenë negociatave, në tetor dhe pikrisht Këshilli i Bashkimit Evropian është në 17-18 tetor. Dhe duke zgjedhur 13 tetor si datën më të shpejtë për të garantuar zgjedhje gjithëpërfshirëse për gjithë ata që duan të marrin pjesë, dhe njëkohësisht dhe për të dhënë një mesazh pozitiv përmes tyre zgjedhjeve për një vendim pozitiv, shpresojmë dhe duhet të punojmë të gjithë bashkarisht nga Këshilli i Vendeve të Bashkimit Evropian në 17-18 tetor. Pra këto ishin dy arsyet kryesore, tani fjalën e keni ju. Elia Zotka, Televizionit Lanë, keni marrë në takimin me Lulzim Bashën garanci që ai do të jetë pjesë e këtyre zgjedhjeve, apo rrezikojmë që të kemi një datë të dytë dhe një bojkot të dytë nga opozita, dhe kush do të mbajë përgjegjësi për gjithë të kosto financiare që do të ketë procesi 30 qershorit, vetëm fletet e votimit kushtojnë rreth 600 milion lekë. Atëherë, lidhur me çështjen e pjesëmarrjes në zgjedhjet e përgjithshme vendore në 13 tetor, duhet të siguroj se unë nuk mund të detyroj askënd të marrë pjesë në mënyrë të pavullnetshme në zgjedhje. Askënd. Detyra ime si president i Republikës dhe si vetëmi institucion në kushtetut në Republikës Shqipërisë që ka përgjithsinë për caktimin e datës zgjedhjeve, edhe si përfaqësues i unitetit të gjithë popullit shqiptar, është që të japë mundësi të gjithëve të reflektojnë, të bëjnë pjesë e këtij procesi, të heqin dorë nga agendat e ngushta maksimaliste se cila pat, dhe duke qënë se është një objektiv kombëtar,
i të gjithë forcave politike, ku do ndodhe, majoranca po në opozit, dhe i gjithë shqiptarve, ku do të që ndodhe antarësimi në bashkimin europian, të sillemi në mënyrë europiane, në këto orë, në këto ditë, dhe në këto pak muaj që kanë mbetur, që të marim qeljen e negociatave nga bashkimi europian në 17-18 tetor, pra 3-4 ditë mbas zgjedhjeve të përgjithshme vendore. Unë nuk mund të garantoj se kush do të marrë pjesë. Dhe kush nuk do të marrë pjesë, unë dëshiroj të gjithë të marrin pjesë. Por në çdo rast, unë jam i bindur se nuk do të ketë asnjë bashki në Republikën e Shqipërisë ku nuk do të ketë të paktën një kandidat alternativ. Pra, nuk do të kemi asnjë bashki ku do të ketë praktikisht votime. Sepse, kjo është në kundërshtim me të gjitha detyrimet europiane, ndërkombëtare, që janë dhe të obligueshme, edhe nga ana ligjore të vendit tonë. Pra, jam i sigurt që nuk do të ketë asnjë bashki pa kandidat alternativ. Zotë President, thini sa marë gjithë Vision Plus. Ju pak më parë, pati një takim me ambasadorët e vëndëve të Quintit, për fshirë edhe ambasadorin Soreka. E njoftuat atë mbi, naturisht që njoftuat, por cili ishe qëndrimi tyre pasit duhet marë parasysh që vetëm dje, ambasada britanike, ambasada shtetet bashkuar dhe Amerikës, ka dërguar shkres në komisionën qëndrojt zjedheve për registrimin e vëzhguesve, për zjedhet 30 qërshorit, jo për ato të 13 tetorit. Duhet të jemi shumë të hapur me njëri tjetërin. Qëndrimi im ka qënë dhe është tepër i qartë. Në Shqipëri në 30 orë nuk ka zgjedhje shtetërore dhe ligjore. Ka një këmungullje dhe tani po më shpresoj të ketë reflektim, se një nga pretendimet ka qënë që nuk është caktuar data e zgjedhjeve, unë pikërisht duke synuar të dekurajoja për shkallëzimin e konfliktit dhe të tensionit, sepse çdo ditë që po kalonim drejt 30 qershorit, rrezikonim të kishim një konflikt edhe më serioz. Kam 18 qershor, kam 18 qershor që pikërisht kam pritur në afër kryeministrin edhe sekretari majorancës për të diskutuar për këtë mundësi që duhet jepim të gjithë partive të opozitës për të garantuar zgjedhje gjithë përshirë, se pra përshirë që nuk ka nevoj të t'i përsërisim. Këto ka një qënë mesajë publike të dhëna në mënyrë konstruktive, këto ka një qënë mesajë edhe informale edhe njësore, ndërko ju i dini reagimet e ti, unë se kam humbur dhe nuk kam dërmënd që të mbas qëtësin për kundrazi, po kam thënë këtu juve dhe gjithë shqiptarve që nuk jam këtu për të plotësuar tekat e opozitës, por jam këtu për të bërë maksimumin që të evitojmë një konflikt jo vetëm politik dhe institucional, por edhe social dhe shoqëror dhe komunitar, kudo ku mund të zhvilloheshin në zgjedhje të tilla. Ditën e mbrëmjes u detyrova për arsye edhe të kohës që po ngushtoi, ti kërkoja zyrtarisht, edhe formalisht, kryeministrit një takim, natyrisht edhe kryetarit të opozitës Zoti Basha, ju dini që konsultimet e mia kanë nisur më njëherë mbas dekretimit të anullimit të zgjedhjeve me përfaqësues të forcave të ndryshme politike nga të dy krahët. Deri tani për të marrë vendimin për një datë të re ka qenë
mungesa e një reagimi konstruktiv apo bashkëpunues nga ana e kryeministrit. Përgjigja e tij ka qenë se ka qenë shumë i zënë me fushat, pa e kështë pamundur nga ora 7:30 dhe në orën 1 që unë isha i gatshëm të lija çdo gjë për të takuar me të. Tërë unë detyrova të kërkoj takimin nga ora 5:30 dhe në orën 1, duke besuar që nga ora 5 dhe në 7 është vështirë të organizosh takime elektorale, por kam qenë i gatshëm në çdo kohë, në mesnatë, në çdo moment për të biseduar, pasi për mua nuk ka gjë më të rëndësishme se sa stabiliteti i vendit, se sa paqja sociale, se sa kredencialet demokratike të Shqipërisë, që nuk janë dëmtuar pak deri tani, se sa e aftë europiane e Shqipërisë, se sa kredibiliteti i Shqipërisë si një vend që do drejtoj për herë të parë, ose ben, vitin që vjen, dhe që duhet të jetë shembull edhe për zgjedhjet, edhe për demokracinë, edhe për të drejtat të e njeriu, sepse duhet të jap këshilla edhe për vendet e tjera në gjithë hapësirën e OSBE-s. Më vjen shumë keq për reagimin e tij, por nuk do të humbas për asnjë moment qetësinë. Unë nuk e kam për turp që jam burri Monikës, edhe këtë e di e gjithë Shqipëria dhe gjithë Shqiptarët, dhe Monikën e kam gjetur në partinë që drejton sot Zoti Rama, por ai e di më mirë se kushdo që unë të gjitha detyrat që kam patur, di të ndaj anën personale, shoqërore, dhe familjare, me anët shtetërore dhe institucionale. Për mua është tjetër gjë Monika dhe është tjetër gjë Republika, aq më tepër në këtë detyrë tepër të rëndësishme që kam. Së dyti, do t'i bëj qartë se agjenda ime është agjenda e presidentit të Republikës së Shqipërisë. Vend andar i NATO-s për 10 vitësh. Që si pas sekretarit përgjithshëm, Stoltenberg këtu, ka në zemër demokracinë, kjo aleancë. E dyta, të një vëndi që nuk dëshiron të dalë nga rruga europiane, të dielën që vjen, dhe në çdo moment në të ardhmen, sepse ka qenë Korea e Veriut të kontinentit tonë për 45 vite. Agenda ime nuk është as agenda të gjithë pushtetin sovjetëve, kjo është agenda bolsheviqe, cilën populli jonë ka provuar si shumë populli tjerë për 45 vjetë, nuk është as agenda aramaik, e lullit, monës dhe doktorit, se unë si them do të saliu për shkak të pikës dobët që kam që e dini dhe ju. Agenda ime në raport me kryeministrin është shumë e thjeshtë. Ajo është thjeshtë edi reflekto. Sepse, ashtu si kurse unë jam gjendje të bëj dallimin midis Monikës dhe Republikës, edhe aty kam kërkuar prej 6 vitesh, edhe kur kam qenë koalicion me të, përpara se të votonim për kryeministër, për të qenë kryeministri i gjithë shqiptarëve, edhe në vazhdimësi, deri dhe në drekën e fundit sekrete që u bë publike këtu, që duhet të bëj dallimin mjaft të rëndësishëm midis të qenit kryetar i Partisë Socialiste, një parti shumë nderuar me shumë kontribute në këto më
pak se 30 vite, dhe të qenit kryeministër i të gjithë shqiptarëve. Ky është i detyrim kushtetues, superior, edhe suprem në raport me detyrimet e pjesme apo parciale. Sepse është dhe kryeministër i atyre që protestojnë. Dhe që nuk është mirë që të denigrohet pavarësisht nga zemërimi i drejt apo i instrumentalizuar nga liderët e tyre. Janë dhe ata taksa pagues të kësaj republike, të këti shteti dhe të kësaj qeverie që drejtohet nga kryeministri Edi Rama. Dhe ai në asnjë mënyrë nuk duhet të harrojë këtë. Dhe nëse ai vazhdon, edhe nëse ai e bën këtë dallim, unë mendoj që do të jetë shumë mirë për të gjithë dhe përpara do të kemi një të diel të mirë, pozitive edhe shpresëzonse për të gjithë. A për ndërkombëtar, po. Tani ju e dini se më pyetën edhe pak më parë, jo janë të rejqë këta vëzhgus, jo janë të rejqë këta vëzhgus. Vëzhgusit nuk i fton në presidenti dhe nuk i ka ftuar në njëherë presidenca. Si rregull, vëzhgusit i fton në qeveria. Unë i kam takuar gjithë ata që kanë dashur të takohen. Jam takuar dhe me zënë e nderuar zënjën Glloga për të sqaruar këtë situatë të re sipas vlerësimit tim si president i Republikës. Kam shumë respekt për të personalisht për përvojën dhe për eksperiencën e saj dhe për integritetin e saj. Dhe të gjithë ndërkombëtarëve, thjesht u kam shpjeguar pozicionin tim për sa i takon anës kushtetuese dhe ligjore për datën 30 qershor. Unë nuk ndaloj askënd dhe nuk i kam kërkuar dhe nuk i kërkoj askujt që të vëzhgoj proces votimesh në ditën e diel apo kurdo që ata çmojnë të arsyeshme, sepse është e drejtë e tyre. Unë thjesht kam bërë qartë dhe bëjë qartë që ky është pozicioni ligjor i kristal në raport me zgjedhjet e ardhshme vendore që tashmë do të jenë në 13 tetor. Si mund t'i them unë dikujt që mos rrit ti, sepse mund të mërzitëm unë. Ne shqiptarët në ratë parë jemi një këpritësa. Së dyti, unë vi nga një zonë që dalohet për mikpritje të theksuar, si shumë edhe zonat tjera malore në Shqipëri. Së treti, u mendoj që 30 qershori është një ditë e mirë, edhe jemi edhe në pikun e sezonit turistik, dhe nuk duhet të humbasim të sezon, jo vetëm të dielën, por në vazhdimësi, gjatë muajve të ardhshëm, pasi jo pak dëme i kanë ardhur, ekonomisë sonë, dhe aq shumë familjeve, agjensive, të cilat të mbështeten tek turizmi dhe tek rritja e tij. Secili bën vlerësimin e tij, edhe secili bën detyrën e tij. Unë e kam bërë dhe bëj detyrën time në emër të presidentit të Republikës Shqipërisë përpara të gjithë qytetarëve shqiptarë, të cilët i dua t'i shoh në paqe, në mirëkuptim, pavarësisht nga mendimet e ndryshme politike që kam. Lajti Pot, News 24. Pse pikërisht 13 tetorin zoti Meta dhe nëse majoranca ose kryeministri paktën vijon të mos e njohë dekretin për zgjedhjet e 13 tetorit, çfarë hapash ligjor do ndërmerrni ju? Paktën
Disa minuta pak më parë në Twitter, kryeministri shpreri vendosur që zgjedhjet do të bëhen në 30 qershor, duke mos njohur as dekretin për zhdekretimin e 30 qershorit, as të sotmit. Keni menduar hapa ligjor për zbatuar këtë dekret sotëm? Unë besoj se dha shpjegimet e duhura për momentin, edhe ky është një moment i ri, edhe i panjohur, i papritur, ende i pa asimiluar mirë dhe në mënyrë racionale nga aktorët të caktuar. Unë shpresoj reflektimin e gjithëve, se cili është qëndrimi i kryeministrit, kjo është tashmë një përgjegjësi e tij, në raport me ligjin, në raport me paqen sociale, në raport me të ardhmen europiane të Shqipërisë. Më duhet të përsëris dhe njëherë që agjenda ime nuk është agjenda e opozitës aramaik në këtë rast. Është shumë e thjeshtë, edi reflekto. Nuk i takon atij që të jetë protagonist i një të diele ndarëse midis shqiptarëve dhe i provokimit të krimit të një shteti paralel. Ju kujtoni se unë jam kaq i pashpresë që ai nuk do të reflektoj? Pse kemi kohë, kemi orë, kemi ditë. Pse jo, unë shpresoj gjithë të reflektojnë, ka nevojë për reflektim të përgjithshëm. Sepse njerëzit janë të shqetësuar, familjet shqiptare janë të shqetësuara. Turistët që kishin rezervuar këtu për në për hotele, për pushime, në për shtëpi, në për familje, janë shqetësuar. Shumë prej tyre i kanë anulluar pushimet në Shqipëri. Po e humbëm këtë vit në turizëm, do humbasim edhe shumë vite tjera, se ju e dini, ajo është çështje perceptimi dhe nuk është vetëm Shqipëria ku mund të shkojnë turistët edhe të shijojnë pushimet e tyre. Eta Menga, Top Channel. Po flasim për reflektim. Ju patët një takim edhe me kryetarin e Partisë Demokratike. A ka reflektuar ai dhe ka heqë dorë nga kushti për zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër? Dhe a keni marrë nga ai garanci se me 30 tetor opozita do të futet në zgjedhjet? Pyetja parë. Besoj se kësaj pyetje ju përgjigja edhe më parë. Peli im për opozitën ka qenë në vazhdimësi që të cilët me përgjësi, që të artikuloj kërkesat të drejta dhe të realizushme, dhe tjetë bashkëpunuse, në mënyrë që të kalojmë këtë krizë mjaftë serioze, edhe kushtetuese, edhe institucionale, edhe politike, edhe sociale, po jo pak edhe ekonomike që rëndon gjithë qytetarët shqiptarë. Kjo është një mundësi për reflektim për gjithë përfshirje, dhe në çdo rast unë jam i sigurt që Shqipëria në 13 tetor nuk do të ketë në asnjë bashki besoj votime. Pra, kandidat të emëruar, pa votuar, pa garë, pa alternativë, sepse kjo është kundër të gjitha parimeve dhe vlerave të organizatave ndërkombëtare evropiane, ku ne jemi pjesë dhe që duam të integrohemi më tej. Zoti ambasador, para dekretimit të datës para dekretimit Zoti ambasador, para dekretimit të datës së re, u takuat me ambasadore europian, por nuk patët një takim me përfaqësues të ambasadës amerikane. Pse? A duhet të ishit konsultuar me ta? Besoj se takimet e mia kanë qenë vazhdimësi me gjithë partnerët të europian dhe perëndimor të Shqipërisë. Qëndrimet e mia kanë qenë gjithmonë të qarta, të hapura, konstruktive, edhe të pa anshme. Vendimet që unë kam marë janë tërsisht në përgjegjësinë time institucionale,
kushtetuese, por edhe njerëzore. Kështu që jam I bindur, vendimet kanë qenë dhe janë shumë të drejta në raport me interesat e vendit, të demokracisë, të unitetit popullit, të paqes sociale dhe të garantimit të sartmes evropiane. Dhe ju dini që edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështesin fort të ardhmen evropiane të Shqipërisë, integrimin e saj në Europë. Dhe u kam thënë disa herë këtu që zgjedhjet pa opozitën në 30 qershor, të cilat tashmë nuk ekzistojnë më ligjërisht dhe që tashmë janë në 13 qershor, edhe në mënyrën më të paqtë të ndodhin, do të abononin të ardhmen evropiane të Shqipërisë për një afat të pacaktuar, sepse janë detyrime ligjore të marrëveshje që Shqipëria ka nënshkruar dhe të organizatave ku Shqipëria aderon dhe dëshiron të jetë pjesë. Zoti President, Klementina Cënkollari nga televizioni aty CNN. Ju gjatë gjithë të kohë kemi folur për reflektim dhe për një përpjekje të vazhdueshme të institucionit të presidentit për të shmangur çdo konflikt mes qytetarëve. A jeni ju 100% I qetë, zoti president, se dekreti juaj sot për të pasur zgjedhje në 13 tetor nuk do të shërbejë si një motiv më shumë që qytetarët të përplasen ditën e diel? Dhe pyetja e dytë, për një kohë të gjatë ju referuat kryeministrit, dhe pyetja ishte, ju referuat edhe drekët që kemi pasur me të pak ditë më parë. Në atë drekë që kemi pasur, zoti Meta, I keni bërë me dje, zotit Rama, se mund të dekretoni një datë të dytë, a I dje tha se priste një vendim jo surprizues nga ana juaj. Dhe ku flisni në mënyrë të vazhdueshme për kanale informale në përpjekje për të biseduar me zotin Rama, sot, a keni përdoru këto kanale informale edhe për ta informuar kryeministrin për këtë dekret tuajnë të sotëm, apo a jetë amësuar për mes ekraneve? Faleminderit. Le t'i referohemi akteve zyrtare. Në 24 maj, në që se këtheni pak pas, kemi një deklarat publike nga përfaqësuesit zyrtar të CDU-CSU-s në Bundestag, zoti Wadefull, zonë sekretari këti grupi, dhe zoti Schmidt, raporter për Shqipërinë, ku bënin thirrje mjaft konstruktive, mjaft dashamirëse, mjaft të përgjeshme të gjitha palëve për dialog dhe për të zgjidhur këtë krizë, duke përfshirë këtu edhe organizimin e zgjidhjeve gjithë përfshirëse dhe duke kërkuar çdo mundësi në këtë drejtim, madje duke ofruar edhe një gatishmëri tyre për të ndihmuar të dyja palët. Në 24 maj kam bërë deklaratë zyrtare që mund të referohen edhe në webin e zyrtar të presidencës, duke mbështetur këtë thirrje dhe duke shprehur publikisht dhe zyrtarisht edhe disponimin tim, pikërisht për të rishikuar datën e zgjedhjeve përmes një dekreti të ri, pasi palët të ishin dakordsuar siç do të ishte rruga më e mirë nga pikpamja politike. Pra, reagim im për të kontribuar që Shqipëria dhe Shqiptarët kishin zgjedhje mjaft demokratike dhe gjithëpërfshirëse, ka qenë publik dhe ka qenë zyrtar, përvese informal përpara dhe pas këtij reagimi publik edhe zyrtar. Ndaj nuk ka qenë asnjë surprizë vendimi për kryeministrin edhe për shumë të tjerë që kanë ditur të qëndrim. Tani,
Unë kam pritur që ta diskutoja, që ta bisedoja, këtu kam qenë që në orën 4:47 minuta. Edhe vazhdoj të jem, edhe tani, që ndodhemi së bashku. Por është detyra dhe është përgjegjësia ime të bëj gjithçka në përputhje me detyrimet e mia kushtetuese dhe institucionale për të garantuar zgjedhje gjithëpërfshirëse, demokratike dhe për të ftuar të gjithë të sillen në mënyrë europiane. Unë mendoj se qytetarët tam e meritojnë të gjë dhe klasa politike është përballë një testi për të mos u bërë më pengesë apo dhe përgjegjëse për shanset e humbura historike të Shqipërisë. Atëherë, ju falenderoj. Po, pa tjetër, me qënë se ngritë edhe të gjithë lartë, pa tjetër. Po. Lutimita, në qëfë se Edi Rama nuk do të regjistrohet së bashku me aleatët e ti në 13 tetor, a do kemi një dekret të tret nga ju që mos lëmë shqiptarët të shkojnë në zgjedhje pa një kandidat alternativ? I treti vërteti, tërë unë besoj se këtë dekret është tashmë publik, se cili duhet marë përgjithsin e ti. Unë e ka marë përgjithsin time, për para juve, për para të gjithë qytetarëve shqiptarë, jam i gatshëm të përgjigjem për këtë akt, për para çdo gjykate shqiptare dhe ndërkombëtare që ka juridiksion në vendin tonë, përfshirë edhe gjykatën e Hagës. Po të jeni sigurt që është një vendim i mrekullueshëm që shqiptarët të kenë një të diellë mirë, pozitive, të gjithë të qetësohen, të reflektojnë edhe ne ta vazhdojmë të rrugë që kemi nisur në dhjetor të 19-s. Se unë jam edhe një nga ta përfaqësuesit e lëvizjes studentore dhjetorit dhe pata edhe fatin historik të merja pjesë në takimin me udhëheqësin e fundit të komunistë zotin Rani Zadia dhe shkuam atje të bindur se do kishim shumë pak shanse për të kthyer prapë tek qyteti studenti dhe mund të përfundonim atje ku kishte përfunduar Pjetër Avnori me shok. Por ja që arritëm, dhe u mendoj se ka nevoj për reflektim nga të gjithë dhe në njërë dhe qanë nga kryeministri në rastin konkret, po të kemi parasysh se edhe Rami Zalia, se ndoshta ju e keni harruar, në fillim të vitit 91, e shtyu datën e zgjedhjeve për t'i krijuar mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhjet e para pluraliste që u zhvilluan në Shqipëri. Kështu që ne tani jemi 30 vjet pas dhe duhet t'rregojmë që Shqipëria është në një nivel tjetër dhe ecën e sigurt drejt një Shqipërie të vërtet europiane që bazohet në sundimin e ligjit edhe në vlerat themelore të demokracisë. Faleminderit se ju lash pa drek. Faleminderit.